Ruar shikos kemi qenë lidhe të drejtë për drejtë me kryetarin e komunës së Deçanit Bashkim Ramosaj, pra i cili ka reaguar sa i përket vlerësimit rreth manastirit të Deçanit Europa Nostras për rrezikshmërinë që bart ky manastir sipas kësaj organizate ndërkombëtare. Ndërkohë do të vazhdojmë të marrim reagime të tjera sa i përket pra këtij vlerësimi. Do të kemi një lidhje tjetër të drejtë për drejtë me historianin Shkodrani Meraj. Përshëndetje zoti Meraj. Përshëndetje zotin Sadi. Si e keni parë pra jo këtë që ka ndodhur me vlerësimin mbi rrezikshmërinë që bart manastiri i Deçanit? Faktikisht ne kemi marrë këtë informat me shqetësim që në dhjetor të vitit të kaluar, kur kjo organizate kishte futur në propozimin e saj, pra në 12 monumentet më të rrezikueshme në Evropë, kishte futur në propozimin e saj manastirin e Deçanit, ndërsa dje është publikuar edhe vendimi i kësaj organizate duke futur manastirin e Deçanit në 7 monumentet më të rrezikuara në Evropë. Për ne si lidhje e historianëve të Kosovës me që vim nga fusha e historisë është një vendim i papranueshëm, është një vendim politik, është një vendim skandaloz i kësaj organizate evropiane. Dhe si që kemi thënë në dhjetor të vitit e kaluar, po përsërisim prapë edhe sot, sepse kjo është një ndër vendimet më skandaloze, i cili është në dëm të interesit të deçanasve dhe vetë Kosovës, dhe është faza përfundimtare para përgatitjes së terrenit për themelimin e zonës së veçantë të manastirit të Deçanit, zonë e cila sipas informacioneve që po qarkullojnë, është vetëm duke u përgatitur në marrëveshjen finale të Kosovës dhe Serbisë. Dhe si pas vlerësimit tuaj, pra autoritetet në Kosovë kanë dështuar themi ta kenë ndikimin e tyre për të mos ndodhur një gjë e tillë? Faktikisht institucionet e Kosovës si nga vitin 1999 deri me sot, në raport me manastirin e Deçanit kanë kapitullu, dhe ne e themi kështu sepse kemë thonë vazhdimësi, sepse saher manastiri e Deçanit ka shkaktu problemet përgjithshme, apo edhe probleme lokale në Deçan, autoritetet tona qëndrori ka nikur kësaj tematike. Ne mendojmë që asë qeveria e kaluar, por asë kjo qeveri nuk e ka kry, do thoja, detyrat e veta karshi çështjes së manastirit të Deçanit, sepse kjo është një sot kogja komplekse, sepse këtu ndërlidhet edhe vendimi i gjykatës kushtetuese i vitit 2016, ndërlidhet edhe premja punimeve të rrugës Deçan Plav dhe çështja e tetësimit edhe prona private që janë në afërsi të manastirit të Deçanit, dhe institucionet qendrore nuk kanë dashur që të kyçen në këtë proces, dhe natyrisht ne sot jemi para një akti të krym, e përsëris prapë kjo dhe më thonë është faza përfundimtare si pas libës historiane, ne e shojmë si fazën para përfundimtare drejt themelimit të ekstra zonës të manastirit të Deçanit. Ne kemi bërë apel edhe qërisë Kosovës para disa dite edhe kryeministrit Kurti edhe prezidentes Osmani, por edhe kërkuendarit të Konjufca, në përmjet letrave që ne i kemi dërguar, i kemi tërhequr vrejtjen se duhet të involvohen këtë çështje dhe duhet bërë një zgjidhje të favorshme për qytetarët e komunës së Deçanit, sepse në fund të fundit manastiri i Deçanit rreth 35 klerik nuk do të mund të pengojnë rreth 45.000 banorë të Deçanit në zhvillimin e tyre dhe në zhvillimin ekonomik të komunës por edhe të banorëve të Deçanit. Por me gjithat, pra, kishte një reagim së të këzotit Kurti dhe zonjes Osmani sa i përket kësaj çështje, me gjithë se me pasaj u pasuan nga një përgjigje tjetër e Europa Nostrës? Faktikisht, kjo ishte një shkëmbim i letrave, sepse unë e pashë si informat, nuk ishte për të informimi drejt edhe i media, sepse kjo letra e Kurtit dhe e Osmanit ishte dhe në mesit mujtë mars, dhe më thonë ishte mesa ishte fillimit muajit mars, realisht ishte një letër që ata i kishin dërguar në kohën kur ishte në themelim e sipër institucionet e Kosovës. Dhe Europa Nostra me qëllim apo pa qëllim ju kishte kthyer përgjigje vetëm 2 ditë para se të shpallej vendimi zyrtar i kësaj organizate. Për mendimin tim heshtja e kryeministrit e presidentes
dhe kryetari i kuvendit mu në ditën kur është shpall vendimi dhe mu kur kanë gjallur reagime për mendimin tim është një heshtje e papranueshme dhe pa justifikueshme, sepse ata i kanë shkruar organizatës para disa dite, gjithsesi një muaj më parë, por në kohën kur është shpall vendimi, respektivisht në kohën kur është ngjall kohëja debati i ashpër në Kosovë, heshtja edhe kryeministrit edhe presidentes për dhe kryetarit të kuvendit është e pajustifikueshme. Ata sot është dashur dalin sot me një qëndrim dhe jo të publikohen letrat të cilat mbajnë datën e para një muajve, kur i kanë drejtu kësaj organizatës zyrtarisht. Duke që... Ne shfrytëzojmë rastin që një ministrit kulturës, zotit Çeko, që urgjentisht gjitha institucionet që merren me trashëgimin kulturor në Kosovë të japin kontributin e tyre, që sa do pak të shikon gjitha mundësit ligjore që ky vendim të revokohet dhe ne vendimit që ky vendim të revokohet, sepse është një vendim politik dhe është një vendim i cili e ka ullë shumë poshtë imazhin e Kosovës, sepse në fund të fundit manastiri i Deçanit nuk është i rrezikuar ndaj askush. Sigurinë e manastirit të Deçanit e bën organizata më e fortë ushtarake në botë, e bën NATO, dhe as Evropa Nostra, por as faktori ndërkombëtar, as faktori politik shqiptar, qoftë lokal dhe qendror, nuk duhet të bindë prej politika dashakeqe dhe antishqiptare, cilat është duke i vazhdu, apo është duke i proklamu vazhdimisht i kumeni i manastirit të Deçanit, Sava Janiçi, i cili për mendimin tonë është një person shumë i rrezikshëm dhe autoritetet e Kosovës kanë bazë ligjore që të fillojnë hetime ndaj këtij personi. Po ashtu ne dëshirojmë të bëjmë edhe thirrje publike kforit, respektivisht komandantit kforit, që del me një qëndrim rreth zhvillimeve që kanë ndodhur në vazhdimsi në afërsitë manastirit të Deçanit. Për të njëjtën kohë, policia e Kosovës duhet të japin mendimin e tyre për incidentet e fundit që kanë ndodhur para 10 vite në afërsitë manastirit të Deçanit, dhe sot ne nuk e kemi një raport zyrtar dhe nuk e dim se kush i ka bërë ato shkrimet e famshme ISIS dhe kalifati po vjen në afërsitë manastirit të Deçanit. Besoj që KFOR dhe policia e Kosovës duhet ta bëjnë punën e tyre dhe të japin një përgjigje zyrtare për fitimet e tyre për këtë çështje. Për fond zoti, për fond zoti e Meraj, sepse nuk kemi kohë më shumë, duat ju pyes edhe për atë, a ka hapësirë do të thotë që të ketë revokim të një vendim apo vlerësime të tillë, dhe nëse po, si do të mund të bëj ajo? Unë me sa pash, me sa kom me informacione, kjo organizat në vazhdimësi e bën ekspertizën e monumentat caktume rrëth gjendis e tyre, po mendojmë që me një gatishmëri dhe të institucionet politike, por edhe të atyre të kulturës dhe trashëgimisë, me dhe me insistimin e qeverisë Kosovës dhe institucionet Kosovës, me një seriozitet, me një maturi, me një argumentim dhe dëshmi me fakte, besoj që mund të bindet organizata dhe të kërkohet nga ajo që të hiqet manastiri i Deçanit nga kjo listë, sepse kjo është me të vërtetë një listë skandaloze. Faleminderit shumë zoti Meraj për të lidhje të drejtë për drejtë. Faleminderit edhe për ju dhe gjithë shikues të kanalit.